Tashti në prag të sezonit të rreshjeve, kur stacioni i pompave të hidrovore të Porto Romanës në Durrës duhet të jetë në gjendje të plot pune, dy nga elektropompat janë jashtë funksionit, ndërkohë që tenderi për riparimin e tyre ka dështuar. Në këtë mënyrë procedurat e prokurimit do të përsëritet, duke bërë që për një kohë të pacaktuar stacioni i pompave të mos punojë me kapacitet të plot. Televizioni Adrianet ka mësuar se me 27 gusht 2018 Bashkia e Durrësit ka njoftuar zyrtarisht anulimin e procedurave të prokurimit për riparimin kapital të dy elektropompave të hidrovorit. Në dispozicion ishin vendosur fondi limit për i afro 1.600.000 lekë ose rreth 13.000 euro. Ndërkohë në datën e caktuar nuk u paraqit asnjë ofertë, gjë që ka sjellë dështimin e tenderit. Ky zhvillim parashikohet të sjellë probleme pasi sikur të zhvillohet një tjetër tender që mund të jetë dhe i suksesshëm, duhet të kalojë edhe 2 muaj para se të nisë puna për riparimin e elektropompave. Në rast të rreshjes, zona e Shkënetës dhe fushat bregdetare të Durrësit kërcënohen seriozisht ka përmytjet. Në rast se hidrovori nuk largon drejt detit ujra të mbledhura. Në këtë mënyrë funksionimi me kapacitet të plotë të tij mbetet shumë i rëndësishëm. Ditët e fundit rreshjet, pse kanë qenë të shkurtra në kohë, kanë sjellë përmbytjen e rrugëve dhe këtu jo pak mund të ketë ndikuar dhe hidrovori që largon me vështirësi ujin tashmë.